E há braços são as perdarias. Vai ter, reagir, popular. Gato chiar. Também. Nana, velho, babalar, velho. O luto é pechum. Partado chum na chilen. Te bredin, vende pa vende. Te marin jetën e fëmijë, vë me zi, kemi rritur me hale. Lutem shumë që me rritë, të marim masa. Ti qoj atje ku e meritoj, se katër fëmijë të mi po hanë re. Nena ka 5 ditë sot është elmuar, e është të rjetën elmuar. Më mbyllën derën e vajzës. Vajza imi erdi me pushime, erdi të prindri, si gjithë emigrantët. Dhe i lakockat nga një fëmi, nga një djalë, i cili nuk është djalë i edukuar, sepse ai djalë që më bëri mua këtë nuk e meriton të jetë djalë nënë dhe babaj. Në qoftë se ai është djalë me norma, ose prindri ti ka me norma, të bëri dorën në zemër, edhe ti thoshte kësaj nënë një lafë, kam 5 ditë që më kam vdekur fëmi, edhe nuk më ka ardhët më thotë gjysëm lafi. Qa prindri është ky? Qa nene është kjo? Po ti këshif vdekur asaj 4 fëmi që shme vdekur diqen muat, qëfar do bende kjo nene? O lutem shumë, kryeministrit, presidentit, avokatit, doktorit, popullit gjithë botës, që të ngrije në revolt dhe të vje drejtësia në vend. Sepse sot e pësova unë, nesër do t'a pësoj nënat e tjera, si që kam pësuar dhe kjo do vazhdoj, sepse këtu nuk ka drejtësi. Këshu është vendi këtu, sepse këtu është paraja, këtu nuk është drejtësia. Pra ndaj, vajza ime ishte një vajze thjesht, burin e kishte të thjesht, ishte një familje thjesht, ishte dy vajzat edukuara. Kishte vajtur në emigrim për të ushqyer, si gjithë emigrantët, edhe i morën në jetën këta rrugeçrit, këta maskarenjt. Nuk kam qa të them, jam nën. Nëna të gjithat më dëgjojnë, të ngrijen, dhe të flasin fëmive, mos të japin makina në 100.000 euro, 200.000 euro. Po t'i marin fëmit e t'i edukojnë, si gjithë fëmit e tjerë, me shkollë edhe me edukatë. Sepse, po t'i kështë ndodur asaj nene, qa do bënte ajo, kjo që m'ka ndodur mua. I lutemi shumë, nuk kam qa të them, më shelmuar kocka, më shelmuar shpirti, më shmbyllu shtëpia e vajzës, po prisja vajzën të më bënd e pushimet, vetë e di si kam rritur në halë e plot, her pa ngrën, her pa buk, pra nda i bëjthirje, gjithë rrethit të fjerit, gjithë të Tiranës e Durrësit, gjithë Shqipërisë dhe botës. Nuk kam që të them, jam shumë e vrarë, nuk e di, ju lutem të më falni në qovë se unë, flasë në një fjalë, po jam nën, edhe të qitha nënat e dinë, edhe babalarët për fëmit e tyre që shë janë. Dhe në sot nga familje djalit, ju nuk keni pasur asë një kontakt, do vazhdoni? Asë një, unë nuk dua më të... Ti presa ta s'kam nevoj më pra ta, për qa i dua sot? Sot është vonë. A i të më vindën të orkiste në derë, edhe të më thoshte, burë, po t'ishte burë, e thoshte mua, edhe si kur plumin t'i qoja, po unë nuk ja qoja plumin, më vri, unë nuk do t'a vrisja, se nuk isha hak marse. E, a i do më vindën mua, po unë nuk ja prisja kokën, se nuk kam hak marse. Unë dua drejtsin, si që pëha dhe 4 fëmijët e mi, edhe a i të veja ti ku e meriton. Nuk jam për akmarje, asë njëherë. Dua ligjin të vjetë në vend. Qam, si e meriton. Edhe djalim të kështë e bërë atë gjë, atije të kalë bëshunë si nëndë, dhe të shë atije. Se mori 4 vjetë. Mori një vendër 24 vjetë, më mori vajzën 34 vjetë, më mori në besër 14 vjetë, më mori në besër 9 vjetë, unë me zi kam rritur. Ju lutem shumë. Nuk flasë do të më, nuk kam më konvent.